Nur, Qysh e menaxhon stresin e famës, se si kam lënë me fut, si kam lënë. Stresin e famës. Që kjo, a? S'ka stresi që e ki po. E po është shumë e gjithë. Po, që kjo Allah stres. kohë, sinqerisht. Pa, me famë, po mendoj që ka kalu një kohë pak edhe jam adaptu. Mu ka bo pjesë e E jetës. jetës edhe harroj, do me thonë. Po mendoj që edhe pse, do me thonë, fama është pjesë e punës, unë jam mundu me rujt këtë qetësinë, mos me ma marrë fama qetësinë edhe me konë gjithmonë me këmbë në tokë. Edhe mendoj që kjo më ka bo të qenurit me këmbë në tokë, më ka mbajt shumë stabil edhe gjithmonë është ma mirë. Mandej është mirë me qenë e rrethume me njerëz që ta dojnë të mirën, dojnë sinqerisht. Nuk t'japin stres, nuk t'japin t'bojnë stres, energji po. negative, nuk t'japin. Sakt. E Edhe vërtet, që kaq. Po. Nora është shumë e Shumë e qetë. qetë. Po, kështu që lakmimi marr, këta Edhe jetojnë unë, gjatë. unë i du shumë njerëz të qetë, se për veti s'jam hiq, e kur ta shoh dikon, Po dhe je me ti shakun është edhe unë. karakteri jot kjo, edhe babin Po. e ka pas Nora që është shumë mirë i qetë edhe që ka kesha, po kupton, ka qenë E edhe vërtet. me gjene shkon kjo punë. Po, Ka shumë. nonën e ka podcast zej. Mami edhe Nita janë Janë pak pak ma qashtu, po që ashtu temperamente. mos me konë. Sidomos këtu në Kosovë. Unë e Era jena ma të qeta. Lumja ti për veti. E, është sa shtatë Ndoshta. burra, do të thonë, du të me në Kosovë me jetu, dush me Se konë s'ke pak qare, qashtu, po. po. E, Jo, nesër. po, atë qetësinë munona me kthy në punë, mos me jap stres vetës, mos me, mundësisht sa ma pak me stresu. Se janë ndërprejtën robetën. Jo, s'ka lidhje se kesh të vetë diçka, po Santi po kam qef. Masi veç që përmendëm Renin, të cilën unë e përshëndes, nashta e këqyr kur të del emisioni. Po du me ditë cilat vlera ki qef me ja lon në vajzës si mësim. Jetësor. Vlera, paj, kisha pas qef, Po shnetën, mas pore, ki po kërë edhe kërë kisha pas qef me lon vlera të shëndosha, ndoshta me pas respektin, punën e ndershme, humanitetin, me qenë e fort, kisha pas qef, mu mësu me qenë e fort, mos mu dorëzu, me punu për andrët e saj, edhe me pas vetbesim, mos mu krahasu me tjerët, po Me kon vetvetja. Me kon vetvetja, bravo. Thjesht me kon vetvetja. Ren kitë don babi shumë, zemra eme se rren pak të vonë. Ka energjin teme, po. Nashtë. Loqka eme. Kur mas ditës ka Energjinë flet. ka Robertit edhe shumë mirë që është ma energjike.